Güzel. İyi akşamlar, iyi akşamlar çocuklar. Mirama Mir Serdet. Tmartën emisioni natën me zëtri Fatmir Spahiun, pretendent për kryetar komune. Urimet të gjithve, 1 marsi. Është ditëlindja e këngëtarit famshëm Justin Bieber. Nesër thanë që është dita pastrimit, edhe kjo është një telashe shumë e madhe për neve. Zdia është fest shtetërore apo personale, qysh do kohë duhet mu la. Edhe pse të mërkureve thojnë që nuk është bashmirë. Shikues të nderuar, besoj që lajmet e ditës së sot me i keni dëgjuar të gjitha. Njëra prej tyre është kapën cigare kontraband pej, arrestohet një aktivist i vetëvendosjes, kapët marihuanë në Prishtinë koft larg, qente ndacak në qytet, probleme me furnizim me ujë në Prishtinë, nesër nuk do të ketë në rrymë në këto qytete, ja çfarë tha Jakub Krasniqi në Facebook, opozita ndron formën e protestës, a e mbani mend zhadën, ja si duket sot. Objekti i ri i gjykatës pa oksigjen, alivanosën punëtorët, çantat e rënda për filloristët e tjera e tjera. Janë bo edhe gazetarët si këngëtarët, e qesin një hit edhe 10 vjet jetojnë prej ti. Shkojmë me marketing pak. Mysafiri e parë për sonë të është aktore i arzakonshme, ka pak ko që është edhe aktore e Teatrit Kombëtar të Kosovës, aktore rezidente që kishin mi thonë si pas ligjit, është e arzakonshme, mu më pëlqen shumë si aktore, besoj edhe juve, njëhet për disa serialet famshme, si rol kryesor, edhe ajo që ka është majë rëndësishmja është zëri jonë zyrtar i përshëndetjive dhe urimeve në fund. Arta Selimi! Zënjë është Arta? Pse po kesh? Me ty. Këtu e në zyrtaresht, më zbaj gare. Po. Zënjë është Arta? Jo, keni lindur si talent, apo talentin tuaj e kanë zbuluar në ndërko Stankovec? Së jam ku në Stankovec. Jo, një me. Jo. Ani dhe mirë, nuk o kesë, pa e konë preshev në kohën e luftës, se para luftë o konë letë. Në kohën e luftës. Jo kohën e luftës në Kosovë, po në kohën e luftës e uqe për më bësë. Po gjithmonë, ja kemi shku dhe kemi ardhë, edhe në kohën e luftës, për mes me hita është disa hosirë. O, jo me zamër, jo me zamër, pa e konë praktikisht atje. Adin që apë duart me bo, po du mi bo një disa pytje, një 5 pytje klishejt gazetarve fillestarë. Okej. Që mu kryesisht në vijin para viti 3. A bon? Qysh jo. Kështu, zënjë është Arta, kur filluat mere një me aktrim? Kjo pytje shumë e fështirë. Ujë është për ju, mund të gjitha ko. Faleminderit. Po? Jo, për Larin. Po, okej. De facto, njëri talent, si Prishtina Lio puna, lindë nuk bohësh. Po, a që shtu ku ka të Prishtina mua betja? Edhe onë, edhe se me konë drejton, do prind me që i du shumë, këtë është okej, po diqysh shumë ma kanë shpërfil talentin. Pse? Se, a dhe një fmi i familjes që është që... Ashtë i talentun? Po. E i thujnë shkonë mjekësia? Po. Pikresh, unë në farmaci. Farmaci, në në e më ndjerë për kështë, ka djali e më në ekonomi, e kishë lokali në afer, e kemi një farë dyqani, edhe e qelë aty një farë, ku pe dini, ordinanca, diska. Më teke, shko në farmaci, profesioni paqët, i mirë, se të lëzën vend vetën, po. Po dhe, jo veç barna, aty shqitën edhe gjësendet të ndryshme. Po, aty shqitën. Për shambullë, Kosovë ka edhe preparatet të ndryshme në përbarmatore tona. Urojmë dhe shpesojmë që komisionet përkacit, jallakatin edhe ti shërhitë. Edo në pura, edhe përshpesaj. Shkojmë me pytje, jo, e realisht se përfë Pytja, pytja... Ndime në mikut? Alo, miku. A për miku në ngusht, a miku në zion? Po, për më do këtë që kom linë që ashtu e talentume dhe dikur vetëm ka shpërthy dhe kom thonë, pretë nësë përdu më vetë përdu me bo, kër i kom bo një 18 anë i kom vendosë me bo që ka bëj vetë mas mirëti. Do me thonë pytja tjetër, mos ma e përgjigjen se e kom pytje. Kush e zbuloj talentin tuaj? Kristofor Kolombo. Jo, jo, talentin. Për dhe po, vetë, valla, vetë. Indim? Amerikë. Okej. Sheki.
Sheki pra. Kush për ne, kush e ka zbulu talentin? Vallojn vet bre, vet. Krejt sanët jam su mi bu vet. Vet e kum zbulu talentin, vet e kum lajmru aty në polici, vet ma kanë burgoz, vet ma kanë lëshu vet. Sa është e vështirë ti jesh aktore? Shumë e vështirë, në fakt. Në vërtet. Përbes po. Në këto kohë në cilat jetojmë, kohë në të sodit. As kush nuk e di se me qka balafaqosh, krejt presin prej teje, me kola aty, po kur kush nuk e din që na... Deri sa bëhet puna me dalë aty, me na pa krejt që ka përbojmë, na shumë, në përshumë mundime kalojmë. Peripecini. Po. Peripecin 200 mg. Po, dhe. Qashtë. Edhe katastrofë, kur në fund paguash sa një borek me djath, asni e të mërshme. Asni strofë. Po, men asni strofë, bashkë. E kemi pyti në rëj, tre, do me thonë, mës mu t'lutna, t'lutna, mës mu përgjith në senet cilat kom me t'i pyti. Se jes pa pyti, apo kuptë. Sa është e vështirë të jesh aktore 2016-ën këtu në shtetin tonë? Next. Okej. Po, cilat janë, mos më argjo pyetjet, mos u bë poshtë. Cilat janë planet tuaja për të ardhmen? Oh, kam shumë plane. Një ditë u frigova të hap zarfin kur u zgjat presidenti Kosovës. Aty kisha shumë plane. Po. Mirë po, nuk i hapa zarfet edhe meta pa plan. Okej. Okay. Hape zarfin faktura e tatimit në pron. Të shtuar. Po, të shtuar. Po, diçka në teatër kombëtar me... Po, vitësa e pata një shfaqje, shfaqje në Budalejnë, vitësa e kryva të tjerët shkun me festu premjerën e një shfaqjes tjetër në teatrin Oda, dërësa mu më desh më ardhë me të ndëru ty edhe të zitri. Falem derë, së më ke ndëru veç mu, po edhe shikuesit tanë, bendin fantastik, shikuesit në salë si do të lidhen me Skype në ndërko, për gjithësësi nga e hëna, do t'jemi përplot me shikues. Këtu do t'jetë ovacione, do t'jetë fishek zjarre, do t'jetë... Oh, qka do t'jetë këtu? Pyetja e fundit klishe për juve është, cilat janë planet tuaja për të ardhmen? Vetë sot kalzova, që studesht. Po, okej, kuku. Mirë, hajde që një... Edhe kjo nexta. Hajde next. Qka do t'ishe, po të mos ishe aktore? Shlir! Allah, nëni, më pëtëm këtë pytje në zërshme. Valla, isha konë ashta veterinare, po hajtë së pëtu me të përgjigja, dhe pëse të përgjigja. Veterinare? Po, se. Përrime, une kisha pas qef për shambull me qenë historian, se që këj profesion po dhejzë. Unë smaj botan men. Po, ose edhe kuzhinjer, a pëtëm. Kuzhinjer, i bon buk vetës, ton kohën, handrim. Qëndrushme. Adin, është e qëndrushme. Artushe, tash seriozisht, falënderit shumë që erdhe në emision, je shumë aktore e mirë, unë e të adhurojt ku ma vuru gjithmonë prej kurit ke arën studime, si studente e profesorit të mdjerë Faruk Begovit, edhe Armon Morina ka qenë atë ko bashkë profesora po asistenti klasës, edhe mu më kujtojt kur ju e një pranu, është njona prej generatave që unë për një me adhuroj, jeni konë shumë të mirë, ti, Besarti, Ylberi Hall, po... Kështë tjetër? Albani. Albani, është këtë butësulli. Luli. Luli është i arzakonqë. Arzana, Ardita, njëherë. Po, Arzana. Po, edhe ne i përshëndesim. Këtë qeni në përbot, klasë dashurë artës, ne akoma ju dojmë, ju e një akoma të mirë, pavarësirë që mund të keni përfunduar diku tjetër në ndë një profesion tjetër. Jetës nuk i dihet. Jetës nuk i dihet kur? E, Art, kështu, tash je aktore rezidente të atit këmtar, kujdes qësh posilësht, lutëm, se kjo rezidente dhe qësh po ta imponon më konë serios. Jo, mu po mdo këtë si aktore presidente, bre, që të jam kohë. A po. Aktore presidente të atit këmtar. Po, menoj, në këtë farë, trushin e fundit jeni pranu, këgja disa... Po, vetë fundit, disa aktore talentum, kolegët mi shumë, shumë shumë të shmuat. Edhe me njerë ju kemi përvesh punës. Po, tash në start ju shtrydhin kam për shtypjen, apo pak ma shumë se që do. Qa që sot kena po. A mundet njeri me jetu me një rogë të atrit këmtar? Po, mundet që e këqërëm. Po, besa, është nështë fakt për të cekur. Po. Unë shumë a shumë kisha pas pare, kërës jam korën, kërës jam korën rezidentin të atër, se jam tutë që kom e metë pa pare dhe i kom Se ka njëherë nështë edhe ka me mdojnë e fjallë, o, së të bëjka e... Jo, jo, falë shlirë. Këqyre, këtu është pas orës 11. Fëmit, ojo në gjumë tash, o, s'ka më kura. Po, guptonë, kështu që falë shlirë. Veç, po të lusë, me që i aktore... Po, mënoj, si je bashkë në lullë trinis, po i aktore e re, a, bedin, mësë jep një informatë që të bënë keqë, dikon mësë me fitu një rol, ose... Adin, kështu që, bënë pak diplomat, adin, unë mendoj që gjërat mund t'jenë më mirë, edhe pse janë shumë mirë.
A, përdi, në më thonë, formulej di qështë në qëtë formë. Nuk pa në kona, po mire kite, o do ashtë një shkollë diplomacisë me kryma spari. Po, pa tjetër, neve jeta nga ka po diplomatë, se përndryshe artista. Unë edhe në horoskop jam pak si diplomate, shkrim peshore. Për nime? Unë jam shigjetar. Haj, tyve. A pasha zë. Haj, berana. 18 vjetor, 81. 34 vjeqar, babi 2 fmive, i martuar. Kush me ymëre me na fa. Falim deri, gjëve. Bëllë të mirë. Hajtë bëna njerë live urimet dhe përshëndetit, cilat i kemi në fundet që shikuesit tanë. Pëj adhërojnë besoj, inderuari maestro Valton Beqiri, mund të përcjell diçka për urime dhe përshëndetit. Për shambull, që unë përdu me përshëndet, orkestrin, kamermant, Arianin atje, drejtorin e televizionit, kryetarin e bordit, presidentin në ardhje, presidentin në shkurje, apedin, bëma një kolaj përshëndetjesh. Okej, predi shpak. Me këngën oku ku moj nane, oki përshëndet, oki përshëndet orkestrën, drejtorin, producentin, musafirët, RTK-n, publikun, popullin, prezidentin në vajtje, prezidentin në ardhje, tu Kosovës, me porosin, o që nga ka gjithë palidhje. Mëse palidhje. Malidje. Faleminderit shumë. Kështu më bëj si sa në kur dog na para. Për mas më bë bo. Po, ama te për mirë, ti e bën këto perfekt. Këtë ke bëllë gjatë studimeve mu, kjo mu ka kujtu prej kohës kur ke qenë studente. Jo, studente, kena pas lujt nga bashkë me një shfaqe, edhe atë e kum zhvesh për e të parë. Cilë në shfaqe? Rezervant e troarë. Au, pa. Në shfaqe në cilën kam qenë edhe njeri prej autorve. Po, pra. E që në ndërkomi qumë kombajnat edhe. Po, jeta të përlonë. Jeta të kalit me një fjallë. E përmenda qëllimisht kryetarin e bordit të Radio Televizionit Kosovës, sepse ti e imiton për mrekulli. Ismet Begjeri. Ismet Begjeri. Êshtë e vërtit. Më përgjë besa pak si në hajgore a kumë njësë, se shumë zërë me zonë një farë, zonë të ismetit, po tu bo hajgore, e kumë ka. A mund është diqka të ti pomenoj, e ka një kanë, nuk ka lullim, po së përduhën me po se, a mund është me na i bo, veç jo 3 sekonda, përdin, po, diqka pak ma sakt. Dreqo! Dreq, me pas di që është ardhë! Këmë qaj një botë këshim pas publik se kine? Në zonë. Nuk ka lullim botë me ti dhuru, jo, e me të tregua, jo, së më pëzohë zhonalë të këmë lëtë. Nuk ka allure në botë me t'i dhuru, e me të tregua, o, sa for të du. Kërë jam konë fëmije, këmë bodë, më amirë. Kërë jam konë. Kërë më konë fëmi, më konë shumë i talentum, po më katu të qani. Kjo është një thanje i lirë bokshit dosti tonë. Ma ka hek farmacia, talenti. Kallëzom kështo, një përmledit rolive tua. Po të janis, që po janis njerë prej tre gjermanve trash? Jo, në fakt, dëna me përmen fakt se unë e besej që kam qenë shumë e fat, që krejt prej fillimit, herën e parë që kom shkelin drasa teatrit, u konë në Skotland, edhe kom pa qysh punot, edhe këm po që së shkurgjumë të punu ka 11 orë, ka 10, ka... Edhe dëna me përmenë që ato ka qenë një farë prale shumë e mirë, The Lion, The Witch and the Wardrobe, Chronicles of Narnia, ma pa të ndonë rolin kryesor, u pa ta qudi drejtën me të thonë po, e kum lujtë masanej, o do ashtë me folë anglisht, e unë e konsideresha që anglishtja në kësh gjuha, në anëstem, kështë që u të qra pak. Po super, ka dollë. Po, që ka mojnë me njërë dhe tre gjerman të trash, sekretit e dashuriz, në familjen modernë e këm lujt pak. Po në teatër, ma shumë këm lujt. Jam talent si oma hi, shtatëshi. Po. E më konë edhe unë aktor, mistafera të më të. Po, e di shumë. Më afer, ku bëf, një 22 shfaqje. 22-3 shfaqje, ha? Do më tha, 22-3 role aktivisht. 22 po. Po, faktikisht, që sa punoj, kur nuk më kajrua me pauzu, ose me thonë ma mirë, 2-3 rolin vetë është okej. Pasionjot përveç aktrimit? Kam disa pasion, më pëlqen me fotografu, më pëlqen mu marë pak me sport,
Me sport që nuk kupten që s'do të me konë një ambient i mbyllëm, po do të me konë ambient jashtë. Sa ma ka plazha mundësisht. Ti fjallën për sport apo për pushime verore? Po, të ndërthurën a bashkë, pushime me sport. Unë kom përshtypjen që ti prej kurit kjo ardhë, në fakultet të arteve, komplet karriera jote më pas, ti nuk i kishtu as 18 gram, adin? Po, është e vërtet, shumë interesant, unë e vrej prej pantolave që i veshit, do me thonë, e kom numërin e njejtë konfekcionit prej që në ashta 15 vjetë. Konfekcionit. Për që është i thua, të rrështë. Që të e shumë, bashkë. Konfekcionit e të vjenë marrë, pa, ku ka, pa, dreqje e honë konfekcion. Kështë të tani për më thonë që ka mësë. Po. Kur së përdi me folë. Po ja, po folë shumë mirë. Vaj, gore. Po folë shumë mirë. I kemi disa pytje të... Atë në shumë kanë fikur e më konë e vogë, laqkë. Laqkë? Po. Se ke folë shumë? Po, këshitë e me pre shevë cilë ti përshme. Këtu është një pytje, ka disa pytje. Arta Selimi, pse nuk vazhdoj të regjirman të trash? Ajo më t'ju nalë, kështu që garante ke... Që ja bojnë ata, në koment, në koment, në like, në koment. Përshëndetin nga Lugina, sa vjeqare i Arta Selimi, këto... 16. 16? Euro. E, urimin live, një urim live dhe që bone. Po, menoj, është një pytje, pse... Arta Selimi nuk je solidare sa Labinat Tahiri, kjo garant është për të uta Selimin për punë solidariteti, se navesh në dhafshim njënin vesh, se për solidaritet sumete na. Mirë shumë, kështu, në ndërhyrja e kebo, ka shku me një? Për në është ta kur të plak, na dhe kom ndërhyrja, sa nuk është që kam diçka kunder ndërhyrjeve, po pak ekstreme nështë jam, pëse krejtë familjarët e me janë pak si ma gjatë, se unë. Unë jam kone vogël, më ka thonë babem kurdupel, kur jam kone ma e rejtë. Kurdupel? Po, se jam kone shumë e shkurde. Koleksion e mrash? Po, ku me qelë një, atë koleksionin, më shpallos, në i herë. Edhe, kom pas qef me kone ma e gatë, edhe më ka shku në menë. E pak nasë, doktor, në i herë. Për qërë të qëfar operacionë më shtinë menë, mi zgatë ishna. Se këto fryrje buzësh, sysh, ngritje mullëzash nëjse. Buzë t'i kituat që do që i ki momentalisht, apo? Jo, sa t'ja ku marë. Për një? Po t'mija, t'mija t'i kam. Se ki para që ishtë një kësi është 50 qenë, apo? A veç, a? Ja, se s'pun pëlqenjë që shko gufoj. Tani është një farë foren që ose do në këtë pjesën e buzën e poshtme, me bo, a bo në pak në afer, me bo si qështu. Da me thonë qështu, buzë e poshtme, Kjo e ka, bravo, bravo, gazi. Kjo e ka një shmim tjetër, që të se donë për një me. Një njerëzit, kam një doktor, është dermatolog, edhe më ka kalzu këqyre. Që kjo është 500, që kjo një minë, që kjo... E sa është, kjo këtu me ku një hull, e këtu dy atë me ku në kështë të trasho, gjithështu. Ajo nuk, këqyre, supozoj që loj ti li buzve është për me rilat. Nuk është për me i përdor me rilat, pedin Mënyrë tjarë zakonëshme, a bana e dakord? Po, ane, po ja këne një kongë, veç po mënona me improvizu diçka se një masë personit. Kësire, bendin e kena fantastik, ta jonë edhe për me improvizu shumë të mirë. Edhe me qëra fjolla, e di që krejtë dhe thonë që të farë arsvetimi, po për një me nuk e këmë zonin mirë. Këti kënon shumë mirë, po menoj kënon ma mirë se shumica e këngëtareve që i paguën 2.000 euro nata për mja u dëgju CD-n shoqëruar me trup. Edhe, atër, kjo skena jote e vogël, e jone e vogël, është për ty. Hajtë, ka dalë, mësë ushtë që të co. Duar të rokitje t'i qoj me e-mail. Falënderit, Zara. Falënderit, shumë skit. Thank you.
Në ndërkohë, çka ndodhi me mikrofonin? Ndodhi shyrja, shymja. Po, normal kur lun me të të nkohë. Lun kur s'ki lojna në përdorë. Po, normalisht në ajna mësu me rekvizita. S'mu hake. Po, që që? Kështu, me rëndësi është që 12-shin të presim të pa qmontuar. Të jemi komplet dhe... Nura 12, do është me milion vishë një sekundë me fush. Pse, okej, t'lo sa dush. Atë kujtohet edhe najat që këtë njëherë që ishin zhurka, atë kujtohet cilja kongu konë njona prej hiteve cilja? Shumë mirë, njona prej hiteve konë lala, diçka me labushin bre. Jo bre, shqip. Po. Po, s'pëm bjën manë qëta. Diçka për të dushin. Atë kujtohet? Për të dushim, për në këtë në zëngëm, për ty e rrëtë. A thrasim live-in njëri që e ka kënu këtë sen? Afrimu, fak, po. U kry, Afrimu Qiqi! Afrim, mirë që e erdhe. Mirë, në vëmë se gjitha. Qysh je? Mirë, sa? Qa po ban? Mirë, jo. Ishe demolu me do vëmë diçka njëva, po? Aha. Ma se përsi me kërë se s'pumë e alo. Me vëmë, a? Me vëmë, po. Une, kom menun që është letë me shku të dentisti, veç kove të fundit nuk shkoj bashkë ethet më hinë, po t'kallë dhe i drejtë. Isha Allah s'shkën kërkush për mundi. Për mua është vlena e rëfimi elefantit edhe miut, që elefantit tutët prej dentistit, dune tutëna. Po menoj, prej miut, une kom një farë miut vogël dentistin. Qësh jemi shnet? Mirë. Familjen mirë e ki? Mirë po dokësh? Mirë po. Kemi me vjetra pytje për ty. Sa dush. Jonë përzime pytje, po menoj prej shikuzve, përzime diqysh sportivo, muzikoro, e tjera. Njona prej pytjeve ke Prishtina në cilin vend kom e përfundu si vjetë. Prishtina kampion. A keni mundësit? Po menoj në tabel, a jeni në regull? Po në regull a sportive gjithmonë, po menoj vlena e... Ajo thonja që dhere sa kryt kampionatit gjithmonë gjosat janë të mund shmerë. Kështë që... Të nasi vjetë është dhere sa kryt kampionatit ka shansa me u pranu në FIFA dhe në UEFA. Ishala. Po menoj, kështu po flitët. Ishala. Afrim, karjera si gjithë, po menoj, është ka të hecë mirë, je prezent, asë njëherë s'ke pas një trend tullje, se di prej sezoni dasmave, dikush prej familjarve të mi, kur... Ka qef me pas afrimin dasëm, e di që të ftoj ka njerë, po e di që kja far agendën kështu tjerë zakonëshme. Mirë është, po mëne për momentin është mirë, farem djerët për gjitha tyre që përna thrasëm, përna respektojnë edhe kështu që po mëndohëm e t'jemi sama ofër të mve dhe... Sama prezent! Tja o plëcojmë kërkesat normal. Mirë, Artë, të pyta për shambull me cilën prej ftyrave publike kështë pas qef me kalu një natë, ftyrave publike... Kosovare. Bajtë dhe shqiptare. Kjo i bjen me bujt. Me shku në bëjshëm. Kur s'm kalon të shpis me shku me bujt dikur në deshme dit. Në po, dhe poste familje. Hezh, po, asa tja s'ku me shku në e si t'i gjysha. Jo, se këm në i falë personi që i kësha dosh me plak natën me të bashk, nëse jena qike djallë, qike. Ja, ja, po tash... Po, për du me thonë, për komën e kom pëllët shosë që isha knasht me lajt me të tonatën, kështë që... A janë fyra publike? Po, që shës janë, a këtë janë publike? Hajt, cila prej ty në përshamu? Po, hajt që përshamu me të uta krasnici në mbotë shumë habet. A po, a? A jo ta shosht nanë në zënë gjumi herët. Ska me tënë. Afrim, a kine i ftyrë përshamu, peharojmë që i Afrim Muqiqi, me cilin prej ftyrave publike kishe pas qef me thonë, hej, me qëta kisha najt dhe një sabak. Po ka shumë, që unë rritë shpesh dherën saba, po
diçka të veçantë, s'po di tash, s'po më kujtohet. Për shembull, çfarë ndodh me Said Kelmendin? Said Kelmendin. Po. Ish futbollistin e Prishtinës. Ah, okay. Po çfarë bën me një futbollër një rest, veç driblon të natën, s'ka çka. Ai shojmë fitutar se apo thonë, ai ni dakord? Po. Blerim? Po më roj Arjan fal. Shumë njerëz në Kosovë konsiderohen si fytyra publike, por sa pëlqejnë ato nga qytetarët, e mësojmë bashkë nga materialin e vazhdim. Me cilën fytyrë publike e kishe kalu një ditë, edhe qysh? Na është ta me Ramon Shredini. Na është ta me pini kofe, këtër se jo. Qëka i kishe thonë? Së fëti, rodajen. A të pëlqen, apo pse? Më pëlqen si figurë politike, ta është ta qëndrimit e ti më pëlqen ma shumë. Ka vënë kontribuat mjaftë për Kosovë. Aj që kësha kalu një ditë fytyrë publike ka vdek, edhe Agoni edhe Rugova, e me këta kisha dhonë shumë pare mësë me kalu asë një sekundë. Me në ura i strejvin është ta, kishë bo. Qa kështë bo, ka kështë shku? Shka dollë për qemë, qëllë, pushë në altë, lej venë, makë të rektivë diçka. Valë zëmë bukër për shemë, Jennifer Lopez ose diçka qështë. Që që kështë kalu ditën me ta? Kësha kalu valzim edhe normal me mënyra tjera artimit. Cilat janë ato mënyra? Dihet mënyra të artimit cilat janë. Dihet në shikë si gjitha se ende shë e këstoj. Hashim Thoqin, e kësha kalu se është një veshëm i një. Që që kësha kalu ditën me ta? Për shambull, që kësha mujtë me bo me ta? Valla, së pa di, me pi kofë e disha me ta. Këtë të gjimë për të shumë. Do të thonë me gollin e kështë kalu një ditë. Qështë kështë pasë që me kalu? Shama të bukur. Shama më qështë shumë asë mjetë. Me dalë me të dhe me pikafe me... Po, me dalë me bërë. Hajë bërë. Me Majken, me doktor Majken. Pse? Me kantorin, se dy qështë reper i forë dy qështë. E që kështë mund me bërë për shamë dhe bashkë? Veç, së vëdi... Që kështë folë me të, që kështë... Një kafe kështë api me të, së të tjetër. Edhe me grupin krejtë, Boba Stars. Me cilën fytyrë publike e kishe kalu një ditë? Me sigurinë e kësaj. Me sigurinë e kësaj, ja. U këthim në studia, Kështu, Afrim, një pytje për ty. Sa herë këndon më nëna një viti, sa net? A ki far evidence prej 365 ditëve të vitit? Po mënoj kjo pytje për emision, jo për administratën të atimora, ata e kam punë të veta. Po mënoj... Sinceresht nuk e kom modha asë njerë, po mënoj. Me ditë po, dikon 70% vitit kalendarek po. 70% vitit kalendarek? Kjo është për pak 100%, 70% ishë është... Jo, janë 30 bongi, po mirë është. Me 70% bosh president pas një problem, s'ki nevoj me shku në rëndë tretë, pa të lashe. Do me thonë, kësoj di une, kështu është varianti. Pa koalicion. Po, bashkë. A që është herët në Saba? Po menoj kur... Kafën e mëngjesit... Nga njerë po. Ajtë dy fjallë po më interesojnë për Sylin edhe Albionin. Po. Jënë dy moshat ndryshme të familjes tane. E vërtet. Po menoj... Jënë... I kam dy senet kunder të në përshamë në Shve. Babën e kam tifoz të zjarë Barcelonës. Okej. Ndërsa Albioni është interest. Interest? Po. Dhe që të monë kërë është ajë termeni, unë dhëtë me dorë për shpisë. Mirë. Njërë si verë ma tepër nuk... Po. E interi me Bayernin? Ti cilën anë e manë? Unë me Bayernin. Me Bayernin, ja? Me Bayernin, po. Okej, ku ke taman, si... Ato dresat me Opel që i bleshim këty njëherë, apetin shumica s'ka pas shqiptarë më duket, për që se ka pas dresën me Opel. Me Opel. Ka plot edhe kong dasmave, diqka me Opel kadete. U konë, edhe për një me thojnë që me macinë kadetit s'ka, po menoj, topel. E morin lullien me Opel kadet. E qështu diqka është, e di që u konë. Po, janë pak të kongëtartë, që i kënojnë, po thojmë, dy zhanëre, që është ka nga me qifteli, ka nga folklorike, krahina, e ku e diune, dhe ka nga popullore. Ti më rinë dyat pas një problem. Faleminderit me Zotit se kam atë problem. Po, edhe në një gjirim, maherë shumë cilin e kemi pas bashkë, unë nuk marve shumë muzikë, natyresht, po e di që ti nuk e kisha të farforën që a i thojnë me të arritë diqka
A, qështë qëtë ajo, me pas mikset një farë jehone matë madhe, ti pi epshe të manë zotanina, po? Po, po mënoj në atë ko, kërë kemi bua të gjirem, ka qenë ambientia, po mënoj këtu bo, diko nuk e ditë ashtë cilë në salë, po s'ka pas nevojnë do shtë edhe për një vëllëm, pak më te përse... Kja, po përgjigjesh për shkak modestis, a po? Jo, jo, sinceresht... Se këmpa dhe në përdasme dhe në përlajve atjirë të dyqysh supportin teknikës nuk e ki bashkë gjigant? Nuk e preferoj, sinceresht, nuk e preferoj te për, po mënoj, sepse në momentin kur veqet e prëna thërë kalon në një sound këtë tjetër e cili smerët dhe shkurgjua dhe veqë shkon. Se ndo më ramje dodasma që si mjësafir del në trans, një atri ditë sun vjen veti, a përdin, po mënoj prej zërimit për një me, më më ka bovaki me më bojeta 3D, komplet mas një dasë. Po shumica menojnë për shumët që me jarëshu zonën edhe me bo një volum pak matë malë, thujnë atë zhargonin muzikore e këna kallë sonë dhe përso është ashtu se... E ke kallë, jo ke të më timpani një. Mandej, kam probleme se kur të që përdu 3D, se mënë veti për... Për timponit dhe është. Seriozisht, në 50 metra katërorë, vetëm i vatë zërim shumë, adina, ja. Për i mëllë tepër. Shkollë të muzikës nuk të mpytë kur, a ke kry, a për e një alume? A ti kofshin falë. Pa, i kofshin falë, jara. E ke pas një album të titullum, kështu këndohet kanga, është e vërtet? Titulli i albume, a ka qenë kjo një farë si dis për këngëtar tjera? Jo, ajo ka qenë albumi i dytë për i tëtë që i kam muzikës folklorike. Po mënaj, ka qenë i porosie kjorë, sepse ka qenë ajo kohë kur njështë faktikisht fillum pak me harru folklorin tonë të pastër edhe mu më shkojshën fatmirësisht, po mënaj njështë e pranun mirë atë zhondërë, sepse filloj faktikisht me u harru, kështë që jom për aty një që e kam shti njëtë prapë edhe të gjeneratat matreja kongën folklorike edhe mendoj që ka qenë i porosie shumë e kjorë, sepse nuk e harroja vetë për shamu kur është bërë që ajo kaseta, CD-a, si duxhe e thrasim, jemi konë në fazën e mbrëmjeve të maturave edhe të semi-maturave. Edhe, sinceresht për thëmë, nuk ka posë mbrëmje të maturës që nuk kanë kërkuve fëmit, mi u bo një sofer, mi knohet të konga, dhe ka qenë e gnaci shumë e madhe. Dhe më thonë, nuk kemi shku në atë sistemin që të harrojmë muzikën e pasë folklorike, sepse unë këmë thonë disare për përsëris prap, a i kanktora, apo a i artista, apo a i popët që arën traditën e vetë, sinqeresht, erdhëmja do tjetë shumë ju e mirë, për arsy sepse ne du të identifikohme edhe me folklorin tonë të pasë. Natyresht. Afrim, këngët e vjetra, apo din me i pru këngëtarët në këtë kohë tash, apo i prishin dika rrugës? Se di qysh, tash, ma letë për e dëgjër një këngët vjetër? Mënoj që po, ki drejt viteve të fundit, është pak ma aktuale këngëa vjetër. Apo i binë që është duhet, po të me thamë? Jo, shumë i që në rastë edhe fatke që është jo, sepse po deformohen edhe frazat edhe tekstet, sidomos tekstet që është absurditet për shama me këndu një kongë të vjetër me një tekstet që e dim për shama gjitha gjeneratat e të plendrëshon, është e pa kuptim. Pas taj edhe mënyra e të interpretimit për shama këndu një kongë për shama s'pas ke pas një pikë më shirë, ose një lisht me trandofila, edhe e japë një melos tjetër turka, greka, ku e dihonë, dhe më thonë, nuk e pranam, sa se e shkën që. Sa se nuk shkën që është duhet. Po, pra. Ti ke këndu në tona trevat, po menoj shqiptare, po po flasim për Kosovën këtë rast, me që kemi një shikushmërit madhe në Kosovë, Macedoni, në Maltëzi, diaspor, jarë zakoni shumë në Shqipni dherin lejsh, se të poshtë në marin vesh. Dëtë me përkëtis. Po, ja, ja, po menoj, diska, po mendoj e kuptojnë, po diska tjetër nuk... Edhe, si duke të ka një stil tjetër të muzikës dhe mënyrës e kënduarit, si do mas muzikës populore. Qa po du me të pyto është kjo? Për shembul, a dalojnë kërkesat Gjilani me Podujevën, Podujeva me Deçanin, Deçani me Drenasin. Po. Cilat jonë për shambull, qka lypët ma shumë në Skenderaj? Për shambull në Skenderaj lypët ma të... Pos me përshëndet presidentin e ri, ato e dim. Ajo e pa diskutushme, po për shambull ma të e për kongë patriotike. Për shambull. Në Gjilan është një kategori e kongëve të kitjera. Cila? Në përgjësi, për shambull, po... Ne ma të e për... Thojmë në atë zhargonin, ose përshamë në 7-8 ose në i gajde, kështu të bajegi pak matronë.
Pani godja për ty është më mirë se bëni pauzë live. Po përgjithësi janë gjithkund, po mënen gjitha trevat nuk kanë ndaj ndaj dallim tepër të madh. Nuk dallon ku më ditë sa për shembull. Ngrasim me pjesë të Shqipërisë atje që vesh. E tha pak më herë duhet më shkum në disa pjesë me përkthyse sepse. Po. Nuk na kuptoj. Nuk marrok hala qysh njëna prej këngëve më të dashura për një dasmë në Shqipëri është që ka të bëj faktikisht me coptim të një trupit, adin kjo koka në Stambolë, edhe valzohet me ta. Apo kuptan, njerit Ali Pashës, do më thonë është histori, është koka në Stambolë, trupin janin, ka pa qëka të në Tiranë. Po, e valzohet me ta, valzohet me ta kështu big deal, pa asë një problem. Po, e vërtet. Kallëzëm, diskoteka në Darsëm, cilin e kishe preferu ma shumë, cilin e ki ma dorës? Dasmën. Dasmën. Përfundimisht. Menaxhohet më lehtë? Ja, nuk menaxhohet më lehtë sepse Dasmën është përgjithësi shumë më e madhe se diskoteka. Po. Edhe se çdo mbrëmje tjetër sepse është shajt, është familjare, po mënoj, e keni një përgjithësi pak më të madhe. Për shembull, në diskotekë mundem të shkoj edhe me 1 cent. Nuk është problem, nëse preferoj të shkoj në Dasmën me 1 cent. Po. Qëse nuk është bendi komplet, domethënë Dasmën vetëm në pamundësi ose dikon që më të vërtet nuk ka asnjë mundësi se nuk shkoj, nuk preferoj. Do sa në diskotekë mundesh edhe me një CD më shku playback nuk ka problem. Vitin e kaluam përveç që je yll vendor u bonen për do ditë edhe yll ndërkombëtar kështu me do fotografi me Rita Orën. U fal edhe ndërkombëtarisht për ty kush është mashkulli misterioz a din edhe pse. A çao. Ka qenë një natë... Po më në kjo është të vërtetë? Sinqeresht po, ka qenë një natë me mira e karierës time. Ishte natë magjike... Për mua, për ty... Po, për asy se përfundimisht e kom taku një shqiptare tonën, e cila është një mega yll i madhë botëror edhe... Mega hit? Mega yll, po. Së po mëjtë se kom zerë dhomën e po më shkënguja pak ma. Një mega yll e cila në vërtetë, nga ka mahnit gjithë dhe, me modestin, me silët edhe me performansën e soj për arsysë se... Atë natë e këm patë u valzu me muzikën tane, me... Tash, pak e shkuptim edhe mos të mindohet askush për shama kemi kanktarët edhe kanktarët tona, që derin lejsh, se ma të hepër nuk në njohen, shkujnë edhe dalin tash në zdu, fëtë du me shku me truproje, ajo, sincerisht, ka qenë taman artiste shumë e madhe dhe asë ka pas truproje, e ka bo grimin në tavolin, i ka e këpucet edhe ka valzu me këtë musafirë, ndërsa kostoja për shamun vjetore, soja është me miliona, e na... U thonë me aeroplan private, me... Na knoqemi e na shku 500 euro, 1000 euro, 2000 euro për shamun. Po, po. Fjala për... Ala bakshesh. Jo. Po, shumë. Jo, hala. Ka arru, ma ndhe me funda botë shumë. Lidhja jote me ushqimin e di që e marakli. Shumë, gurman. Ka je, ka... Jo, ka brumi ma shumë. A? Ka brumi. Ka brumi. E ke pas një farë të lashe, edhe se ke ditë që të nxjerës në Australi, thujnë pot, po, edhe kalzoma farë variantin. Kalzoma këtë eksperiencë që shje mundu me spjegu të nxjerën. Ka shku, së nxjerës një. Një 5 minutat me një marë, atë një një drakë shtarat, po, ishte edhe... Do isha me përgati dishka në hotel. Mirë po, më kërthu goja dhe si kërësonde që më ka pipi i dhomit. Edhe atë nocë, disha me i thonë një tenxera, një tavë. Më këshirë ka jo, australiane dhe po më këshirë, për ta shakhi dishka këtu përbohu. Dishka që vlonë në vladhe që këtë me në gjynë. Pak për futbolin përdu me të kytë. Futbolin shqiptar, futbolistër shqiptar, futbolisti huj. Futbolistët shqiptarë, Gjerdan Shashiri për mu, është një mega yllë që përna përfaqëson dhe nëzishtë, për të kujtë s'kemë që me diskutu, me e si edhe s'komë. Ashtë njëshi, dyshi, treshi, shtatëshi... 7 milion më ndëri... E Krista kërka? Vala, për mu jo. Ma ne kemë pak ma shumë. Mas një 7 milion dhe bova, ki vjenë dhe... Krista? Ja, be, i ka dhe të mira, mas janë zirë bishtë. I ka, po, ajo është i pak rasu shumë. Ja, me si është diqka tjetër. Adin, po menoj, nuk i dija ka krasim edhe ka me pas një herë. Jo, sigurisht gjeneratat tona s'kan me pritë. Është jashtë toksuar përfundimisht edhe
Unë mendoj se ka kaluar edhe Pelën edhe Maradonën edhe ata yjet më më. A dini çfarë thotë një filozof interesant botëror për futbollin, edhe për idhullin e futbollit, këtë e kam lexuar, kjo është e jashtëzakonshme. E lidh pleqshinë me futbollin, thotë kështu, pleqshiria fillon atëherë kur idhulli yt në futboll është më i ri se ti. E kështu që unë alo Pelën e duha. Jo, po dashuria është diçka tjetër, po realiteti është përfundimisht tjetër se kështu, shumë këngëtar kënojnë këngë po thëmë përmenë, shturbo, pa e ditë nej thelbë. Mu unë e kumë pasë të rastë me një edhe prej juve, edhe prej këngëtarve tjerë, cilë t'i konë Dosta, Miq, edhe prej Agjësis Metis me t'pes, që i zbërthen diso këngë mënyrën e vetë, dhe më duke si borim shumë interesant. Po, për shembul, kënga e Qëri Lazit, po du me t'pytë, me qka ka shku Qëri Lazit në Prishtinë? Me pajton. Me pajton. Sa i ka bo rruga pa taksimetr, kjo është rrugë humoristike, s'ki nevoj më përgjigjë. Sa vjetë ka qenë, sa vjetë ka najtë, Qëri Lazi ka qak? 7 vjetë. 7 vjetë. Anime ka pas 600 vetë me vetë, a është pak... Jo, është... A veqin ka tutë në qalnikën. është menqëri e tina dhe aftësi e tina e cilin në moment që ashtë të thuhet në kongë që i ka kalzu ati në qalnikët në atë kohë që unë e komorë dhe nuk thejena mrapa për amorë babën, sepse mos kujto se vetën si jam 600 veta me vete i kam. Okej. Ja sot baba këtu kam amorë dhe ja kreqerin flakë kom e kam. Po menoj, për Qëri Lazin është histori e ditun, po na kem ditë muzikën tonë, të nëzom kangën e Zagrebit, me bo një farë histori e këgja shumë, po nanën parodike të ati muabeti është që ato janë shtërcovatë në tranvaja, po kuptan, nuk. A qashtë të thuhet, po në atërë kërë ka kënua Augustin Uka për shamën në Konçani Vogël. Po. E dhe pandej... E adhurën? Jo, ajo është këngë, jarë zakonëshme me dëgju. Ska fjallë. Ska fjallë. Dëgjohet, po thuhet edhe spjeguhet në shumë variantë ndryshme. E ki një këngë që në këndon është këngë e Bashnjakut. Po. Apo, qëfar mene ka pas pasha për Bashnjakun? Po, menën s'po di qëfore ka pas, po mënej... E ka dasht me bo në atë kohë qirak. Po, okej, shëgërt. E kom menë me bo qirak, do më thonë qirak edhe shëgërt i bjene. Po, qirak është si, po dhe qirak si asistent ashtë. Ashtu, se qirak të na e përdorin edhe bona qirak, ja dhash të edhe marka. Po, e vërtet. Adin, edhe përdorit në dyjat. Kënga Abazagës, ku konë të nejtë Abazaga? Në krevet, në shtratë. Kush e ka thirë Abazagën? E kanë thirë tre vetë. Qka i kanë lypë? Buk. A i ka shtim rana ajo? Po. Okej, super. Edhe të kënga Bashnjakut, kur ka shku Bashnjakut taj vendi, ka kërku pite dhe mjallë, cili ka qenë kushti, ultimatumi? Ultimatumi ka thonë, në rrasë se këto nuk mbohën deri për një ko, ja u dha shbesën, këm ja u morë gratë. Qëtë ka qenë për kërkesa atina, kështë që shpetjen mobilizu dhe thëtë kur ka dalë Bashnjakut në derë, 300 pushë, kreshën me herë. Kështë që ju kam përgjegjë shumë shpetë. Ja ka ndonë përgjegjën e meritum të raditës tonë. Do me thonë kangës për i dishe për menësh, veç për menësh, po për i dishe dhe që ka ndodhë për një me. Po, një kongë kur është e mirë, sinceresht duhet me jaditë edhe pak historikun, sepse po mënej që kjo kongë e koni përësi shumë kjorë, sepse tradita jonë përkën gjithmonë, ndoshta nese shqiptarë shpesherë, krejt e dim që gjithë shka dërojmë, po kur të prekë të gruja, do me thonë është finiti edhe s'ki ku shkanë më thema. Po, menoj ndër pikat ma me cilat identifikojnë. E kështë që edhe në atë kohë kam posë, ato edhe aje ka morë përgjigjën e meritumës si pas tekstit kongës. Cila kongë të ka botë madhë, AFRIM? Konga, po menoj që më ka botë madhë, që thjesht identifikona është konga kompozitorit Majësot Valton Beshirit, e cilë është prezencion të këtë. Da dushja, po? Me një tekst e Ilir Shashirit, po. Ilir Shashirit ka botë tekstin, a? Do me thonë Iliri po shkruj ka dhe për dashnija, po për... Për pora ka shkru tash se disë për ti. Ja, po menoj... Se ka edhe kanë shumë patriotike, identifikohet me atë muhabet. A po në kënën diqka? Pak me këtë dhëmë të operum, me na përshpërit. Po. Mës në kënën, përshpërit në diqka. Ja, diqka po. AFRIM MUQIQI! Parëndje. E të po. Bukurose, syrin kur ta pa
ditë kur kaloj ishe dy tri kartilash O I bukuroshe syrin kur ta Falënderit, falënderit shumë Afrimit. Afrim e janë vendin tonë, në ndërkohë na po shkojmë me pak marketing. Afrim, kemi 10 pyetje për ty. Njëna prej pyetjeve interesante është, e dim se po thuaj se gjithë rininë ka kaluar në Podujev dhe natyrisht nuk mungoj një dy emra dy kafeterive, si vendet rinis. Kur ke plan të hapësh ndonjë bar, dhe të organizosh mbrëmje më shpesh në to, këndosh të cilësh DJ, sigurisht diçka për ndonjë biznes, po, a tondin apo ndonjë gjatë tjetër? Se kam dërmend. Po, okej, ndonjë informat, propagandë për duje po. Vendin të në klindje, sigurisht. Një pytje tjetër është futbolistike, të shtunën, Prishtina e kalojnë me dritën, këtu jemi unë e tjeri valës, po përgjigjim jasë njëni. Zdiskutohet fiton Prishtina, më fatë. Zdiskutohet fiton drita. Artë një pytje për ty, është, a me ndonë, ndonjëherë me shkelin tapetin e kuq të Oskarit, ashtë masi dosta t'i kem atje, na i kanë qe ludhën. Po bezat, ashtë s'ki faj, po mëre pse jo, kur gjo nuk është e pa mundën këtë bod, në këtë jetë. Natyrisht. A ke gjithë vetën ma mirë si kryetari klubit Prishtinës, apo si këngëtar? Jo, si këngëtar, po ne e mirë dhe si nën kryetari klubit e Prishtinës. A jenë nën kryetar, kryetar është Remzi Jubi, ashtë në kështu. Okej. A jeni disa këngëtar, më duket që jeni i vetmi klub në botë me një dy këngëtar antar aksionar. Po aksionar edhe antar botë. Miku jam këngëtari Sinan Vlasaliu. Po në futbol mirë që e kanë, po më nej, tash më së thamë që e kanë ndjek rrugën time, po janë kyqë edhe shumë artista tjirë. Okej. Me dhe medën që është na e vali. Po, e kam fjallën për Prishtinë. Po, paralogje Prishtinë. Po, okej, paralogje. Kjo është si... Kjo farë... Kjevo, e kujt kje paralagje? E Romës? Veromës. E? Veronës, po. Dhe me thonë Verona dhe Kjevo. E shumë pytje tjera ka, falimderit gjithve që po nashkë, në sa kila i ka Baci Afrim. Baci Afrim, 94. 94? Pashe? Dhe të bodash madhe. Po në 94, ja be 94. Për një mea, po në 94 i kom pas në filore. Po. E tjera, shumë propozime, shumë përshëndetje, ju rëj, Afrim, okej, mirë, shumë, pytjet ndryshme, nejse, nuk po i ledzoj ma shumë, falinderit shumë, që po na shkruni. Pytje, po menoj, i ledzum shumicën, ajo që ka përdu me të pytë është ndë një duet, se përshë që duetet kove të fundit janë në trend. Po. A kem plan?
Po kam tash të realizuar një kong me Golden G. Okej, okay, super. Një kong. Çfarë kombinimi pas ka me Nadal? Ai Goldi është diqysh I orientu ma shumë ka, ka ona, një fare repi patriotik kisha me thonë. Po, e ka bo një kong mirë për dëshmorën e kombit Alia Jetin. Okej. Okay. Edhe kështu që besoj që ka me qenë interesant. Ashtë jarë zakonshim, njerëzit po e dojnë shumë edhe kemi ja. Shumë e-maila dhe mes... Qa po kesh dhe me ki preshevës edhe i mira? I preshevës është edhe ajë ku dhënë. Ashtë jo. Une një shumë ati ka qenë një periudhë kur ajë mire I edhe me fjalë kryq, edhe është enigmat shumë I zoti. A keni kry këngën? Kush e ka bo? Jo, alo, unë se kom kry pjesën time, a e ka kry krejtë gjitha, te Alban Fortuna është bonë në Tiranë. E kështë që... Alban Fortuna, kjo e ka një shpejtësit pregaditjes këngëve, apo... Mirë, si Fortuna, po në shpejtë. Në klipin, a menoni me I bukë? Po, dhe klipo. Okej, ku? Në Kosovë? Në Kosovë, në Kosovë, Gjilan. Super, përse ki qare, s'munë është I patre. Po. Mos ta lokalizojmë shumë muabetin. Art, a ke mendu në I herë me, për shambull e ke kolegën shoqin ta me Dona Reshitaj që merët me muzike dhe ka pas edhe koncert recital, kisha me thonë, dhe ka shku shumë mirë. A ke mendu ti din me kënu ki shumë komplimente prej shikuesve që... Edhe që na unal mikrofoni, ja. S'ka lidhjet, ka një mikrofon temin. Ko menu... Bëf, nuk është që s'ko menu në të njëtën kënoj në banjo, diqysho vë të në. Ja, në banjo ju të në zoni krejtëve mirë. Po më nëjë. Du me thonë, është një farë mini andre e jamja që najherë, kur të mëj me bo e dhone një farë koncerti recital, najherë nëse më dolin punët. Po, nuk është kur gjoj e goqme, nuk është që I drejtoj krejtë forzat edhe energjit, a nejë. është nëse vjen, nëse zvjen. Po më nëjë ti... Më nëhalo kënoj. Po, vazhdo në këndash në banjo. Po. Në banjo ketë kënoj. Qa ty ku? Po. A një dhe, dhonë jam krejtë, edhe një kusëllë. Ke pas edhe... Ke pas edhe roli që kanë qenë si gjysëm musical, a është kështu? Po, me një shfaqe që Dino Mustafi, për shambull, armiku I popullit, Henrik Ipsenit, kemi kënu, ka kënu edhe Ilire Vinca, profesoresha, yte, kolegja jonë. Krejtë kemi pas ka disa pjesë ku, po aktrimi është që ashtu mu, nështë jam rahatu, kur jam registru në aktrim, jam rahatu se ta plëcën edhe që të anën tjetër. Dhe më thonë, nëse veshtë kënot, ki ven, edhe me kënu në shfaqe. Po, natyrisht. Bile aktorë cilët edhe kënu, janë aktorë cilët... A ke mendu ndë njerë me aktru? Në bë aktorë? Jo. Ha? Jo, edhe pse e dushëm. Prime? Po, jo, po për zohë. E bojmë një herë një film bashkë? Film shkurt. Po. Na shta shkëm në skara, përse që na u ka qeluva. Kisha provu pëse jo, ndoshta jo për Oscar, po... E ishë problem pak ma. Në Prishtinë, në I festival. Në I festival të vogë. Afrim, Art, shumë falemderit që ishit mysafir. Afrim, si do mos të që po vjen nga një intervenim, ti s'ke pas një intervenim sot Art, në isa në botox, jo. Jo, sot. Diska, sot jo, kësmet kur ti vjen rada. E di që kjo Art direkt gati prej salës e operimit të dhëmve, falemderit shumë. Sinceresht, mas po e për kërkoj fale që jo më banu pak, po... Me knatësin më të mëllë. Ska lidhe, shumë falemderit. Falemderit të orkestrit, shihemi nesër, urime dhe përshëndetje. Me këngën, koka në Stambole, trupi në Janin, Halla Gjevria I uron djalit të vllaut Mirsadit, regjistrimi në shoqatën e gjyetarve, dhe I qonë porosi, kujdes loqka ime se dreqi e mbush, dhe mos vraj dira tegër në këto kose është haram. Hala të donë shumë Mirsad se ma qonë malin e babës. Me këngën e poqarit ku thehet vazoja, vlau Turgut Hamdi e përshëndet vlaun tjetër Gjergjin dhe vlaun Qiqariton, I cili dje ishte transferuar në Osa Suna. I përshëndet të gjithë dhe thot që së shpeti paraverës du të shihemi në vushtri. Dhe I thot, që kemi more vla, mali më ka marrë me t'pa, po ashtu I përshëndet një pat e vogël, Mesin, Ronaldon, dhe në I marit të vogël I uron shërim sa më të shpejt, pasi që e theu këmbën, në skim.